a funksionon vërtet me ta fiz? Qëndroni deri në fund të kësaj videoje dhe unë do t'ju tregoj gjithçka që duhet të dini për këtë suplement dhe nëse ja vlen vërtet ta blini. Fillimisht më duhet t'ju paralajmëroj për faqen ku do të blini, keni shumë kujdes në faqen ku do të blini këtë produkt, në mënyrë që të mos rrezikoni të merrni diçka që nuk është origjinale dhe të mos bini në mashtrime. Unë quhem Susan, prej disa vitesh jam dietologe e regjistruar dhe çdo muaj shoh qindra pacientë në zyrën time. E di sa e vështirë është të jesh mbi peshë. Nuk ju pëlqen ajo që shihni kur shikoni në pasqyrë dhe ndiheni shumë keq për trupin tuaj. Edhe gjërat që dikur i konsideroni si të këndshme, si shëtitja apo dalja në një fest, bëhen të tmerrshme për ju, sepse është praktikisht e pamundur të gjesh rrobat që të bëjnë të ndihesh bukur. Asnjëherë nuk mund të zgjidhni rrobat që ju pëlqejnë më shumë, dhe po, ato që fshehen më mirë dhjamin tuaj. Vetëvlerësimi juaj zhduket, madje edhe lidhja juaj vuan për shkak të tij. Ndiheni të turpëruar për trupin tuaj dhe nuk ndiheni më rehat të keni momente intime me burrin ose të dashurin tuaj. Dhe edhe nëse ndaloni së ngrëni ushqimet tuaja të preferuara dhe filloni me shumë vështirësi të ushtroheni, asgjë nuk duket se funksionon. Por ky nuk është faji juaj. Kur vetëm dieta dhe stërvitja nuk mjaftojnë, ajo del jashtë kontrollit tuaj dhe ju duhet të kërkoni ndihmë nga jashtë. Në këtë rast, MetaFit është zgjidhja më e mirë për të bërë. MetaFit e vendos trupin tuaj në një gjendje ketoze, duke stimuluar djegjen e yndyrës 24 orë në ditë, pa pasur nevojë të bëni ushtrime të vështira fizike apo dieta kufizuese që ju lënë të urritur. Si rezultat, do të bëheni më të hollë, do të përmirësohet vetëvlerësimi, do të jeni në gjendje të vishni rroba që nuk ju përshtaten më dhe nuk do të keni më kurrë turp për trupin tuaj. Duke shkrirë dhjamin nga barku, shpina, kofshët, krahët dhe fytyra, do të ndiheni të rinj, të sigurt dhe të lehtë, të lirë për të bërë gjithçka që ju pëlqen të bëni. Burri juaj do t'ju shikoj me më shumë dëshirë dhe do t'ju tregoj gjatë gjithë kohës sa e hollë dhe e bukur jeni. Do të vini re gjithashtu një përmirësim të madh në disponimin dhe disponimin tuaj, e cila do t'ju jap më shumë energji për të luajtur me fëmijët tuaj dhe një performancë më të mirë në punë. Miq do t'ju pyesin se cili është sekreti i një trupi kaq të hollë dhe ju do të thoni me kënaqësi se MetaFit ishte zgjidhja për ju. Për shkak se është një produkt shumë ekskluziv, MetaFit nuk shitet në banatore ose në faqe si Amazon ose Walmart. Ky produkt shitet vetëm në faqen zyrtare të prodhuesit, në të cilën mund të hyni duke klikuar në lidhjen që kam vendosur në përshkrimin e kësaj videoje. Thjesht klikoni në lidhjen që ju ridrejton në faqen zyrtare dhe mund të bëni porosin tuaj. Porosia do të mbërrijë në shtëpinë tuaj brenda pak ditësh dhe do të shihni përfitimet e MetaFit nëse e trajtoni siç duhet. Nëse nuk jeni mësuar të blini online dhe ndiheni të pasigurt për këtë, dijeni se është një proces jashtëzakonisht i sigurt. Nuk keni asgjë për të shqetësuar. Nëse ende nuk jeni i sigurt nëse do ta blini apo jo, MetaFit ofron një garanci 30 ditore për kthimin e parave. Nëse nuk ju pëlqen produkti për ndonjë arsye, mund të kontaktoni mbështetjen për një rimbursim të plotë. Por bëhu i shpejt. Mira njerëz në mbar botën po zbulojnë efektet e jashtëzakonshme të MetaFit dhe po porositin deri në 6 njësi në të njëjtën kohë. Për të ruajtur cilësinë e produktit, prodhohen vetëm 1500 njësi MetaFit në vit. Kjo do të thotë se kërkesa mund të tejkalojë shpejt ofertën. Kështu që do t'ju duhet të veproni shpejt për ta blerë atë përpara se të mbarojnë furnizimin. Mos harroni se ky produkt shitet vetëm në faqen zyrtare të internetit dhe lidhja për në faqen zyrtare është në përshkrimin e kësaj videoje.